assim, aqui na... Duket se fati ishte me Azir Belulin sot, peshkatar amator. Teksa ngre peshku në sabozon në liçenin e Kuksit, thot se dal nga dal po mbushqesen. Sot kemi zanë një kile e pak për rejnë. Sharmaku është pesh që ka populluar liçenin dhe veçohet nga llojet e tjera të peshqve për nga shija. Kjo është sharmak, është peshk i egur, që është prafërsisht një... Qive, janë masat ndryshme. Me këtë gjason më shumë këj, ka shije? Këj ka shije me të roftën, është maj mirë se të roftën. Haziri bët bashkë me një grup shokësh e vjen nga Tirana gjithë të fundjavë në Kukës. Vi shumë shpesh, vi thuj e të gjithë të djele e kemi këtu. Êshtë nga fshati Bele me origjinë, por jeton i punon në Tiranë. Mëse shumë ti e tërhesh vendinja më pas hobi për peshkimin në liçenin e Kuksit. Ma shumë është ajo aknasia ku marë më shumë rrugën për vend lindje se sa peshkimi. Pastaj peshkimi është për të stresin nga puna që lodhimi çdo ditë pjavës me fjallë në Tiranë dhe vim shlodhimi këtu. Peshkimi amator po gjenë gjithnje më shumë për hapje, për fshirë dhe një numër të madhë qytarësh nga Kosova. Pëlqen veni njën Shqipnia, si dhe mësë mësë shumë ti. Të nërë do dile vijqitë, po normal, veni mirë, i bukur, natyra mirë. Jeton Zeka ka ardhur nga Gjakova, nuk është hera parë që vizitoj me të, por një kohë të mirë të fundjavës e kalon në Kukës pranë liçenit. Fort veni mirë. Unë që për Gjakovës një shkune të orë në 150 km e ko. Nuk është në pytje pare. Në malu grejkin e me hi në strënë me hungre peshkin, po qefi. Problem shqetsues, jo vetëm për peshkatarët, por për mbarë opinionin, mbetet ndotja masive me mbetje që mbulojnë si përfaqen e liçenit. Jo kesh pa është për të artë kesh të mamë, sepse Kuksi me këtë popullësi që ka dhe me këtë investim që po bënë shteti këtu, du të marë masa dhe zidhe të sa ma shpet kjo punë, sepse nuk është hera parë që ndodhë kjo, është gjithmonë. I morim thost me veti e mushim betërina e morim me qojmë në Gjakovë, në për kontinirë atje. Këto ditë janë organizuare po organizohen aksione për pastrimin e ti, por pa mundur t'i apin zgjidhje për fundimtare.